përshëndesim të gjithve, do t'jemi së bashku në këtë hapësirë informative këtu në ekranin e televizionit Apollon. Në një ditë janë testuar 269 persona, nga të cilët kanë rezultuar pozitiv 24 prej tyre, duke ecur në 518 numrin e të prekurve në total në vendin tonë me COVID-19. Në vijim të përditësimeve, do ju informojmë për informacionin e 24 orëve të fundit. Ditën e djeshme, janë testuar 269 persona, prej të cilve 53 kanë qënë personel shëndetësor. Nga rezultatet e testimeve, janë konfirmuar me COVID-19 24 raste, të cilët kanë qënë 12 nga Shkodra, 3 nga Tirana, 3 raste nga Kuksi, 3 nga Fieri, 1 rast nga Korça, 1 rast nga Kavaja dhe 1 rast tjetër, i cili tashmë është në një bashki të re, është nga Mallakastra. Midis tyre, 6 prej tyre kanë qenë personel shëndetësor. Deri në këto momente janë testuar 4827 persona dhe prej tyre janë konfirmuar me COVID-19 518 raste. Mëngjesin e sotshëm ka humbur fatkeqësisht jetën një 64 vjeçare nga Tirana, e cila ka qenë në gjendje kritike për jetën prej 2 javësh në spitalin Shefqet Ndroqi, ku është edhe përkeqësuar gjendja e saj shëndetësore. Ajo ka bërë arrest kardiorespirator dhe nuk ka mundur t'i rezistoj kësaj sëmundjeje. Gjithashtu, ajo ka pasur sëmundje bashkëshoqëruese, të cilat e kanë bërë atë një person me risk. Gjithashtu, përveç 24 rasteve pozitive që ne ju informuam, 26 persona janë shëruar, të cilët janë nga qytetet të ndryshme të vendit, dhe ku numrin kryesor e mban Shkodra me 12 raste të shëruara. Deri më tani, ju informojmë se në spitalin infektiv janë shtruar 34 persona, 5 prej të cilve janë në terapi intensive. Në spitalin Shefqet Ndroqi janë të shtruar 9 pacient, ku 5 prej tyre janë në terapi intensive dhe 3 prej tyre janë të intubuar. Pra, në të dyja spitalet po marrin shërbim shëndetësor 43 pacient. Fatkeqësisht, në këtë betejë e kanë humbur luftën e tyre për jetën 26 qytetarë, të cilët kanë qenë me sëmundje bashkëshoqëruese pavarësisht përpjekjeve të shumta të stafit mjekësor. Harta e prekurve shtrihet në disa qytete të vendit, ku numri kryesor mban Tirana, e pasuar nga Shkodra, Durrësi dhe Fieri. Por raste ka në Elbasan, ka në Kavaj, ka në Korçë dhe më pak raste në qytetet të tjera të vendit. Ajo që ka duhet të them dhe që besoj se ka rëndësi edhe për publikun, është ky grafik i cili tregon më së miri peshën që kjo smundje ka zënë në sistemin spitalor. Pra vetëm 11% e atyre personave të cilët janë testuar, kanë qënë të smurë me COVID-19 dhe janë të hospitalizuar. Pra, vetëm 11% e këtyre pacientve janë hospitalizuar. Pra, pesha në sistemin shëndetësor nuk është pesha më e madhe e mundshme që ne prisnim. Pra, dhe po të shikoni, kemi 52% të shëruar. Pra, është një smundje e cila duhet kapur herët, duhet pasur kujdes, por që edhe shërohet. Dhe ky është një lajm i mirë dhe numri i vdekjeve është 5%. Ne do donim të parandalonim çdo vdekje, por fatkeqësisht është një smundje virale, një smundje emergjente, një smundje re, ku jo çdo vdekje mund të parandalohet.
Ne po e fitojmë betejën në frontin e shëndetësisë dhe ne do ta fitojmë edhe betejën në frontin e ekonomisë, ka qenë kjo deklarata e kryeministit Rama nga fortoria e kuvendit të rrënjë. Fitojmë, mund ta themi me plot gojën, betejën në frontin e shëndetësisë dhe ne do ta fitojmë edhe betejën në frontin e ekonomisë. Natyrisht me sakrifica, natyrisht me stres dhe me durim, por pa diskutim do të fitojmë të dyja betejat. Dhe ne nuk mund të lejojmë që për hir të pasojave në formën e stresit që krijon një situatë ku nga njëra anë njerëzit nuk janë të tkur si qishin në fillim nga shfaqja konkrete e rrezikut, sepse nuk shikojnë dhe nuk dëgjojnë fatmirësisht se vdesin 10 ra në ditë. Dhe nga ana tjetër, u njerëzit i japin fantazisë dhe i japin ankesave një vrull të mirë kuptushu. Ajo që është pak po e sigurt është se që t'i fitojmë të dyja betejat, duhet vazhdojmë të luftojmë. Është shumë e kuptueshme që gjithë fokusi të spostohet drejt ekonomisë kur s'ka lajme intensive të zeza nga shëndetësia. Është e kuptueshme. Por nga ana tjetër është e pafalshme për ne që t'i nënshtrohemi këtij presioni që vjen nga nevoja dhe që artikulohet si nxitje për lirinë, për demokracinë, për drejtat e njerëzit, për t'u hapur, për dalë, për të punuar e kështu me radhë, sepse do të ishte eksaktësisht të hidhnim në lumë gjithçka kemi bërë deri tani dhe t'i hapnim armikut padukshëm shtegun që deri tani nuk e ka gjetur eksaktësisht se ç'i kemi bërë këto gjëra. Kreu i kuvendit Gramuz Ruçi tha se mjekët janë heronj ndaj të cilëve falënderimet e sinqerta nuk duhet të jenë vetëm me fjalë, por me vepra mbështetëse ndaj tyre. Kreu i kuvendit ka bërë thirrje të gjithë deputetëve të nisin punën nëpër komisionet parlamentare për nisma konkrete në mbështetje të sistemit të shëndetësisë. Të zhvillojmë ekonominë për të garantuar shëndetin e qytetarëve dhe jo të vëmë shëndetin e qytetarëve në funksion të rritjes. Së treti, brenda sistemit shëndetësor duhet korrigjojmë disa prioritete. Shëndeti publik dhe mbrojtja nga epidemit duhet të mbështeten me më shumë burime, me më shumë kujdes dhe me më shumë investime. Shëndeti publik duhet jetë përparësi absolute dhe jo një aneks i politikave tona shëndetësore. Sa më shumë të investojmë në shëndetin publik, aq më pak do të na kërkohet të investojmë për shërbimet e tjera mjekësore dhe spitalore. Fuqizimi i shëndetit publik dhe atij parësor dhe parandalimi i epidemive duhet të jenë element thelbësor të racionalizimit të sistemit shëndetësor dhe atij spitalor. Kjo kërkon ndërgjegjësim më të madh publiku dhe të qytetarëve, mobilizimin e burimeve më të mëdha financiare dhe paraprgatitjen efikase kundër epidemive. Së katërti, kjo situatë duhet na udhëheqë drejt ripërcaktimit të statusit të mjekëve dhe infermerëve si dhe profesionistëve të shëndetit. Si gjithë ju, edhe unë kam përjetuar me emocione atë që pa frikë mund të quajmë heroizm të punojësve të mjekësisë dhe jam ndjerë i detyruar e borxhëlli për ata që duhet kishim bërë më shumë për ta. Ne kemi për detyrë që vlerësimi jon për forcën e këtyre profesionistëve të mos mbetet në kufit e një faleminderit, sa do e si qërë qoftë ajo, por të konkretizohet
në më shumë investime për shëndetësinë dhe më shumë mbështetje financiare për ta. Së pesti, kjo situatë ka shtruar emergjencën e përmirësimit të edukatës shëndetësore për pandarimin e epidemisë. Kundër kësaj epidemie, se cili duhet bëhet mjek i vetvetes. Por detyra jon është krijojmë kushte dhe të hartojmë programe shkollore që çdo qytetar të bëhet i tillë, ashtu siç shtruam nevojën e edukimit antizizmik pas tërmetit të 26 nëntorit. E gjashta situata pas kësaj pandemie mund na shndrojmë në një oportunitet kombëtar. Shanset janë që të dalim nga kjo pandemi si një ndër vendet më të sigurta të planetit. Kjo mund sjell një qasje të re të vendeve të zhvilluara për të investuar në vendin ton dhe ne duhet mendojmë për politika agresive për tërheqjen e këtyre investimeve. Këto mendime si dhe propozimet tuaj ju ftoj të bëhen objekt të reflektimit të punës së komisioneve dhe të përkthehen në akte ligjore apo përmirësimin e tyre, gjë të cilën do ta bëjmë edhe në këtë seancë të ditës sotme. Në këtë mënyrë do të ndërtojmë disa diga mbrojtëse të shëndetit popullatës nga epidemitë dhe nga rreziqet natyrore të ndryshme. Punë mbar dhe faleminderit. Ministri i Punëve të Brendshme Sander Lesha i tha se pjesa dërmuese e shqiptarëve i kanë mbështetur të gjitha masat kufizuese për parandalimin e përhapjes së COVID-19. Për ata që devijojnë sipas ministrit duhet të ndërshkohen penalisht. Sot kemi ardhur në një situatë kur gjendja ka arritur në nivel inkurajues dhe kërkohet që të kalojmë në një fazë tjetër ku të lehtësohen disi masat e kufizimeve, por kjo është e lidhur me një risk të madh, për arsye se çdo lehtësim lidhet me riskun e rikthimit në momentin zero, duke rrëzuar atë investim dhe atë faturë të jashtëzakonshme që kanë mbaguar shqiptarët për të arritur deri në këtë gjendje. Në harkun e 40 ditëve shqiptarët kanë paguar një shpim të madh. Nuk kanë shkuar në punë, kanë sakrifikuar bizneset, kanë sakrifikuar shkollën, kanë sakrifikuar jetën sociale, ekonomike, politike e kështu me radhë, dhe kjo ka gjeneruar një faturë të jashtëzakonshme e cila rrezikon të kthehet në zero dhe të shkojë dëm në qoftë se ne nuk e garantojmë lehtësimin e masave të pandemisë me garanci ligjore që parandalojnë të papërgjeshmit për na kthyer në momentin zero. Dhe ndryshimet në kodin penal sfidojnë pikërisht këtë. Persona të cilët kundërshtojnë vendime dhe urdhrat të marrë në kushtet e pandemisë nga organet përgjegjëse shtetërore duhet të penalizohen, duhet të kenë një sankcion i cili i detyron të binden. Flasim për rastet ekstremisht përjashtimore, për arsye se praktika jo tregon që pjesa dominuese e qytetarëve shqiptar janë përgjigjur në mënyrë shembullore masave të marra dhe kërkesave të autoriteteve, por devijimet përjashtimore duhet të shoqërohen me sankcione caktuar dhe ky është thelbi i kërkesës për ndryshimin në kodin penal. Të parandalojmë humbjen e jetës njerëzore për shkak të papërgjegjshmërisë njerëzore dhe ata që janë të papërgjegjshëm duhet të paguajnë një çmim penal. Ndryshimet në kod fillojnë nga gjoba administrative për mosbatimin e kërkesave dhe urdhrave të autoriteteve, ngjiten tek ndjekja tek dënimi penal me një vit burg për të raste, pastaj përshkallëzohen për arsye se ai që shkakton vdekje, pavarësisht mjetit me cilin shkakton vdekjen, duhet të paguaj për të. Sot janë hapur prenotimet për fluturimet e ria dhesimit që do të nisin të shtunën nga Roma. Për një qytetar, kostoja e biletës do të jetë 100 euro, por kjo varion sipas destinacioneve. Kryeministri Edi Rama ka bërë të ditur se akomodimi në hotel do të kushtojë 21 euro në ditë për person, nga të cilat 14 do t'i mbuloj shteti dhe 7 euro person. Sot hapen prenotimet për fluturimet e riadhësimit që nisin të shtunën nga Roma. Për një qytetar kosto e biletës do të jetë 100 euro, por kjo varion sipas destinacioneve.
Kryeministri Edi Rama bën të ditur se akomodimi në hotel do të kushtoj 21 euro në ditë për person, nga të cilat 14 do të mbuloj shteti dhe 7 euro personi. Në një postim në rrjetin social të Kryeministrit Rama në Facebook, ai është shprehur se paketa do të jetë 100 euro për fluturimin që do të paguhen nga personi dhe 21 euro në ditë nga akomodimi, 14 ditor në hotel, prej të cilave 14 euro do të mbulohen nga qeveria për fjetjen dhe shërbimin me standardet anti-Covid-19, ndërsa vetëm 7 euro do të paguhen nga personi për ushqimin. Besoj se kjo paketë është më së arsyeshme, falënderoj Air Albania dhe operatorët turistik për mirë kuptimin dhe kontributin e tyre me zemër shqiptare në këtë nismë as pak të lehtë për situatën e ndërlikuar që po kalojmë. Zonat më problematike që kanë sjellë edhe një numër të konsiderueshëm qytetarësh duke mos ruajtur distancën e sigurisë janë inspektuar sot nga kreu i Bashkisë së Firit Armando Subashi dhe drejtori i Policisë së Firit Anton Marku. Tregjet, bankat janë në zonat që janë parë më nga afër nga përfaqësuesit e pushtetit vendor për të parë se sa zbatohen masat nga qytetarët. Kreu i Bashkisë së Firit Armando Subashi, i shoqëruar nga drejtori i Policisë së Firit Anton Marku, kanë kryer inspektime këtë të njëjtën në terren për të parë më nga afër se sa ruhet nga qytetarët të gjitha masat e marra nga qeveria. Inspektimi është kryer në tregjet ditore të qytetit, markatën e fruta perimeve, në sheshe, por edhe në degët e bankave. Zonat më problematike ku është parë edhe një numër i lartë i qytetarëve që bëjnë bletjet e tyre ditore apo edhe për të kryer shërbime të ndryshme. Tashmë Firit i shtohen edhe 3 raste të reja të personave të prekur me COVID-19, duke shtuar kështu vigjilencën e pushtetit vendor në ato ambiente ku bëhet dhe grumbullimi më i madh i qytetarëve. Armiku nuk na ka ikur, e kemi mes nesh. Fakti që Fieri sot kishte 3 raste të reja, mbas 6 ditësh që pothuajse s'kishim asnjë rast, është tregues shumë i qartë që armiku ne kemi këtu. Kështu që masa duhet vazhdojmë, i shtrëngojmë edhe të tregojmë i të kujdesshëm në maksimum. Pika tjetër që është atje, e Raiffeisen, që kemi mundësi që të shpërndahet që nga pjesa. S'ke dy ndja vetëm këtu. Por vetëm ju lutem distancën. Se nuk nga ka ikur akoma armiku, e kemi këtu. Duket sigur iku, po e kemi mes nesh akoma. Edhe fakti që sot kishim 3 raste të reja është tregues që nuk ka ikur, e kemi këtu. Që duhet të bëjmë kujdes maksimal, ju lutem. Edhe sot kanë vijuar kontrollet e policisë për qytetarët dhe automjetet kanë vijuar duke kontrolluar për autorizimet përkatëse, por hartës së koronavirusit në qarkun e Fierit i është shtuar edhe Mallakastra. Mësohet se me koronavirus është infektuar një infermiere e qendrës shëndetësore Aranitas. Infermiere është karantinuar në banesë, ndërsa nuk ka shfaqur simptoma, ndërkohë është kryer tamponi për të gjithë stafin mjekësor të qendrës ku ka dalë pozitive vetëm infermierja. Ndërkohë, pas inspektimit të kreut të Bashkisë së Firit në qytet, ka ardhur edhe reagimi i ish deputetit Luan Baçi me anë të një statusi në rrjetin social. Ai ka denoncuar pensionistët e vetmuar të cilët vazhdojnë të jenë pasur për krah. Pas inspektimit në teren të kreut të Bashkisë së Firit dhe drejtorit të policisë ka reaguar dhe ish deputeti Luan Baçi në një status në rrjetin e tij social Facebook. Baçi shprehet se sot kryetari i emëruar i bashkisë ka bërë show në radhës duke dalë në treg për të parë mrekullinë e tij në zbatim të karantinës. Dallohen për hipokrizinë dhe falsitetin në sjellje dhe rastet e pensionistëve të shumë të vetmuar dhe pasin përkrahje që dalin çdo ditë vetë për të bërë pazarin e domosdoshëm dhe mendon se zgjidhja është kjo. Sot dhe çdo ditë kjo pensioniste dhe dhjetra të tjerë thyen karantinën duke rrezikuar jetën e tyre dhe qytetarëve të tjerë se janë mbyllur brenda dhe nuk interesoheni për ta. Rastësia juaj në tregu nuk është zgjidhja e situatës. Kush mban përgjegjësi për të paktën për rastin e sotëm që ju nuk e mohoni dot me pasinqeritetin tuaj të vazhdueshëm dhe të pakrahasueshëm? Kush do të penalizohet për këtë? Ju lutem porosisni hajdutët tuaj të mos bëjnë presion pse janë ankuar publikisht. Boll stres po kalojnë, është shprehur ndër të tjera ish deputeti dhe kryetari i Partisë Demokratike në Fier Luan Baçi. Ndërkohë policia bashkiake dhe ajo e shtetit vazhdojnë të jenë prezente në tregjet ditore të qytetit të Fierit duke këshilluar tregtarët dhe qytetarët për mbajtjen e distancës së sigurisë gjatë blerjeve të ndryshme. Policia bashkiake e mbështetur nga ajo e shtetit po bashkëpunojnë për respektimin e rregullave për ruajtjen e distancës sociale dhe komunikimin me mjetet mbrojtëse të tregtarëve dhe blerësit në tregjet publike të lëvizshme të fruta perimeve.
Bëretje dhe udhëzimet për plotësimin e masave mbrojtëse të qytetarëve të domosdoshme për të parandaluar përhapjen e koronavirusit ishin format e komunikimit të punonjësve të policisë bashkiake dhe uniformave blu të policisë së shtetit dhe jo ndëshkimet në oraret e lejuara të lëvizjes së qytetarëve për të plotësuar nevojat e blerjes në 3G. Nuk kanë munguar këshillimet për të moshuarit të cilët sipas punonjësve të policisë duhet të qëndrojnë në shtëpi dhe për nevojat dhe shërbimet për të cilat ata kanë nevojë duhet të kërkojnë ndihmën e pushtetit lokal. Kam tre muaj ushtar në telefon edhe për dim urgjentisht. Nuk di të shkruaj telefon. Kur nuk di mos dil, prit të ti bjera i tjepër. Ty? Po, trektari që shë aty. Trektarët shprehen se distanca sociale e cila garantohet duke respektuar rregullat e sinjalistikës është domosdoshmëri për të shmangur rrezikun e infektimit me koronavirus, jo vetëm për shitësit, por edhe blerësit. Respektohet rregullat e në maksimum, ja ku është policia, ku shikon, policia bashkiake është çdo ditshme me ne. Çdo tregtar është 4 metra larg nga njëri tjetri. Jemi të kënaqur me punën, ne zgjobim në shqiptar. Edhe këtu në lëshim dar. Kushtet e izolimit e kanë vështirësuar aktivitetin tuaj? Pak, jo shumë. Pak. Falenderoj policinë bashkiake që na rrimi kokë në veçantë Armando Subashi për rregullin. Edhe policia bashkisë është edhe rendit. Na ndihmojnë këtu për qarkullimin. Nuk ka jonë blesa të afro në afër. Respektojmë lartësinë. Ruajmë edhe ne shqitë veten edhe blerësat. Qa harë pura për i rëha? Të tërë marë i të rrisin, s'ka rregull. Distanca duhet, tu të këmi. Ata kanë blerësuar angazhimin e pushtetit vendorë për mundësi që i krijon biznesit ambulator kryesisht atij televizshëm që tregtojnë fruta dhe perime në tregjet e miratuara, por shprehen për vështirësitë ekonomike me të cilat po përballen për shkak të mungesës së fuqisë blerëse, për shkak të situatës në kushtet e pandemisë nga COVID-19. Lushnja vazhdon të monitorohet nga forcat blu për respektimin e të gjitha rregullave nga qytetarët, ndërkohë gjatë 24 orëve të fundit policia ka bllokuar 7 automjete drejtuesit e të cilave kanë kryer shkelje. Në qytetin e Lushnjës uniformat blu të komisariatit të mbështetur nga forcat e ndërhyrjes së shpejtë dhe forcat e ushtrisë kanë ushtruar kontroll të rreth qytetarëve për lejedalje. Edhe në tregje vazhdon kontrolli për distancat dhe mjetet mbrojtëse. Gjatë kësaj jave shihet një respektim i rregullave të karantinës nga ana e banorëve të Lushnjës, fakt ky i përkthyer në asnjë infektim të ri në spitalin e Lushnjës. Ndërkohë policia rrugore për 24 orët e fundit ka bllokuar 7 automjete ku drejtuesit e tyre kishin bërë shkelje të ndryshme, ku drejtonin automjetin me autorizimin për katës, si edhe në një rast drejtonte automjetin pa leje drejtimi. Sa kaq pas tiranës dhe Durrësit, Ministria e Rendit ka përshkelësit orareve, sidomos për kalimtarët në dispozicion dronin, kurse nga spitali i Lushnjës nuk ka rast infektuar për vetëm 6 raste, tashmë të konfirmuar zyrtarisht ku 5 shtetasit lushnjar janë shëruar nga koronavirusi, kurse një 66 vjeçar ka humbur jetën për para një muaji. Edhe pse Pirja është një qytet që ka një numër të konsiderueshëm të të prekurve me COVID-19, fatmirësisht këtë periudhë pandemie janë regjistruar edhe lindje. Në 3 mujorin e parë të këtij viti janë regjistruar 300 lindje. Edhe pse Fieri është një ndër qytetet e prekur me COVID-19, fatmirësisht këtë periudhë pandemie janë regjistruar edhe lindje. Në maternitetin e Fierit në 3 mujorshin e këtij viti 300 lindje, ndërsa nga muaj mars 87 lindje, ndërsa muaj prill me 42 lindje. Mjeku Besnik Brahima i shpreh se ulja e lindshmërisë nuk ka lidhje me periudhën e pandemisë së COVID-19, por ka të bëjë si trend rënje vitet e fundit. Nga momenti ku ka filluar koronavirusi në rrethin e Fierit janë 32 raste të konfirmuara me në bazë të testit. Por kemi 5 ditë e fundit që në rrethin e Fierit ne nuk kemi asnjë shfaqje të rasteve të reja, çka tregon që edhe qytetarët janë ndërgjegjësuar në drejtim të masave sociale që ka marrë qeveria dhe porositë edhe nga specialistët. Gjithashtu dua të falenderoj bluzat e bardha, të cilët kanë qëndruar në gatishmëri të plotë gjatë gjithë kohës për të gjitha rastet që paraqiten në institucion dhe u jepet drejtimi dhe orientimi i dur. Gjithashtu një falënderim të veçantë duhet të bëj për epidemiologen Anila Moçka, e cila është çdo ditë në kërkim të vatrave për të eliminuar çdo rast që shfaqet. Gjithashtu në maternitetin e Fierit vazhdon puna normalisht, kemi për 3 mujore kemi 300 lindje, ndërsa si
muaj mars, ja cili ku ka filluar dhe koronavirusi, kemi 87 rast, 87 lindje dhe për prillin kemi 42 lindje. Çka i bija aproximativ 3 lindje në muaj. Ulja e lindshmërisë nuk ka të bëjë me koronavirusin, por ka të bëjë me trendin e rënjes gjatë këtyre viteve të fundit. Edhe njëherë jemi në dispozicion të plot për të pritur rastet në matetin e thirit. Gjithashtu duhet të konfirmoj të u them dhe njëherë gjithë fitetarët cilët kam probleme në matetet para parkisht të bëjnë telefonate për të zgjidhur çdo problem që kanë. Gjithashtu Brahima ju shpreh se fatmirësisht jetë të ardhura në jetë edhe pse në periudhë ku gëzimi është brenda mureve dhe larg të afërmëve, këto lindje kanë qenë pa probleme dhe nuk ka pasur asnjë rast vdekjeje. Kisha Shën Gjergjit në qytetin e Lushnjës ka nisur kremtimin e 3 ditëshit të Pashkëve ortodokse. Rituali dhe mesha e kësaj të enjteje do të mbahen nga klerikët që shërbejnë në kishat e qytetit. Kisha e Shën Gjergjit në qytetin e Lushnjës nis sot kremtimin për 3 ditëshin e Pashkëve. Mesha dhe rituali i ditës të sejnë të së madhe, si që dhe dije të mbahet me rreth 5 klerikë të cilët shërbejnë në të gjitha kishat e rrethit të Lushnjës për efekt të rënjes së koronavirusit dhe ruajtjes së besimtarëve nga ndonjë infektim i mundshëm. Përpara kamerës së televizionit Apollon prifti i kësaj kishe, ndër të tjera thotë se ceremonitë e Pashkëve do të zhvillohen të gjitha por pa praninë e besimtarëve. Sot është enjtja e madhe. Çfarë bëjnë besimtarët? Çfarë duhet bëjnë? Dhe sa rëndësi ka kjo ditë? Sot është enjtja e madhe, duke parë rregullat që na ka vendosur Ministria e Shëndetësisë, ne zbatojmë ato rregulla dhe jemi munduar gjithmonë që të përshtatemi këtyre rregullave, duke zbatuar me përpikmëri të gjitha ato që na ka thënë që kanë akordhuar Ministria e Shëndetësisë. Sot ne kemi filluar, ne kemi një javë që lutemi gjithmonë për javën e madhe, përgatitemi me lutjet tona për javën e madhe të Pashkëve, domthonë për ditën e ngjalljes, ditën e diel. Me lutjet tona kemi bërë shërbesa brenda për brenda kishës pa pjesëmarrje e besimtarëve. Dhe duke filluar nga sot, që është enjtë e madhe, është lyrja e Jezu Krishtit, për ulësia e Jezu Krishtit që lyen aposë në mirën e shenjt, vajnë e shenjt, ne lutemi gjithmonë që Zoti, si tregoi prulsin ndaj dishepujve të tij, ashtu tregojmë edhe ne prulsin tonë ndaj Zotit. Prandaj, duke filluar gjithë sot kemi leximin e 12 apostëve mbas dite, bëhet leximi i 12 apostëve, bëhet dalja e Krishtit, zbritja e Krishtit nga kryqi. Dhe nesër pastaj është dalja e epitafit. Normalisht fillon shërbesa fillon në 8 pa pjesëmarrje të besimtarëve, në mbasditë pastaj është dalja e epitafit, normalisht që do të bëhet brenda në kishë pa pjesëmarrje të besimtarëve, duke zbatuar dhe një herë them rregullat që na ka caktuar Ministria e Shëndetësisë dhe shteti apo qeveria, si mund të them. Domethënë kjo do bëhet brenda për brenda. Kjo do bëhet brenda për brenda kishë, pa pjesëmarrje besimtarëve. Ndërkohë prifti ka përcjell edhe lutjet për besimtarët e mbar popullin shqiptar. Pas zhvillimet nga vendi për të vijuar me informacionet e ndodhura në arenën ndërkombëtare. Presidenti Donald Trump ka akuzuar vendet e tjera se po gënjejnë për numrin e vdekjeve nga koronavirusi, ndërsa Shtetet e Bashkuara janë vendi me bilancin më të thellë të jetëve të humbura prej tij në mbar globin. Presidenti Donald Trump ka akuzuar vendet e tjera se po gënjejnë për numrin e vdekjeve nga koronavirusi, ndërsa Shtetet e Bashkuara janë vendi me bilancin më të thellë të jetëve të humbura prej tij në mbar globin. A i beson dikush vërtet shifrat e disa prej këtyre vendeve, ka thënë Donald Trump gjatë konferences për shtyp në kopshtin e trëndafilave të shtëpisë bardhë. Në mënyrë të veçantë ai përmendi Kinën, kjo e fundit raportoi 82.295 raste të sëmundjes dhe 3.342 vdekje. Por bilanci i Pekinit është vënë në pikpyetje dhe ai është akuzuar se i ka mbajtur të fsheta për masat e vërteta të pandemisë. Shtetet e Bashkuara kanë sot 20% të gjitha vdekjeve nga COVID-19, pavarësisht se përbëjnë vetëm 4% të popullsisë së globit. Një ditë më parë u kalua edhe pragu i 2 milion infektimeve nëpër botë, ndërsa vdekjet janë 130.000. Ndihmat e para të qeverisë federale kanë nisur të mbërrin sa kaq në llogaritë bankare të amerikanëve, në një kohë kur problemet ekonomike të shkaktuara nga koronavirusi po grumbullohen gjithnjë më shumë.
Me mbylljen e shumë fabrikave e prodhimi industrial amerikan është kurur gjatë muajit mars, duke regjistruar rënien më të madhe që prej fundit të luftës së dytë botërore. And we think some of the states can actually open up before the deadline. Duhen hapa të vegjel dhe të koordinuar për daljen nga kriza e koronës, ka qënë kjo këshillat që ka rekomanduar Komisioni Europian. Duhen hapa të vegjel për daljen nga kriza e koronës dhe të koordinuar, ka rekomanduar Komisioni Europian, plane konkrete ai nuk ka, por shumë ide të mira. Qinjët e mirë flasin me njëri tjetrin, ka thënë Ursula von der Leyen, presidentja e Komisionit Europian në konferencën virtuale të shtypit në Bruxelles. Ky është apeli ndaj 27 vendeve anëtare që të koordinojnë shfuqizimin e ngadalshëm të kufizimeve të koronas. Me pakta është që shtetet të informojnë vendet anëtare dhe Komisionin Europian për mënyrën se si do të hiqen masat. Duhet në një dokument strategjik të Komisionit Europian të prezantuar nga von der Leyen dhe presidenti Këshillit Europian Charles Michel në Bruxelles. Nuk ka kuptim që në një anë të kufirit të hapen dyqanet, ndërkohë në anën tjetër në një vend tjetër të jenë të mbyllura. Kjo do të bënte që njerëzit në kufi të kalonin për tej kufirit për të bler, duke shkaktuar lëvizje të reja njerëzish, shprehet von der Leyen për vështirësitë në hapjen e kufive të brendshme të Bashkimit Evropian. Është në interesin origjinë të vendeve anëtare që të kemi shpejt një treg të brendshëm funksionues pa kufi dhe të investojnë për këtë, ka theksuar ndër të tjera von der Leyen. Komisioni Evropian nuk mund të bëjë udhëzime të detyrueshme për politikat shëndetësore, sepse ato nuk janë kompetence vendeve anëtare që vendosin vetë. Brukseli bën kështu rekomandime pa fat e kohore, që lirimet nga masat kufizuese do të varen nga pikpamja epidemiologjike, rënja e numrit infeksioneve dhe stabilizimi i saj, nëse sistemet shëndetësore të vendeve përkatëse janë të afta të përballojnë numrin e të infektuarve dhe mundësia e ndjekjes së gjurmës së zinxhirëve infektuese dhe ndërprerja e tyre. Lirimi i masave duhet bërë hapa sapi dhe duhet të ketë si qëllim izolimin e grupeve më të dobta, si të moshuarit dhe të sëmurët, ndërkohë që pjesa tjetër e popullsisë do të kthehet me kujdes në jetën normale. Zotrin, kemi ardhur në mbyllje të këtij edicioni informativ këtu në ekranin e televizionit Apollon. Ju falenderoj për vëmendjen. Bashkë do të ndahemi këtu. Mirupafshim.